Zonja dhe zotrin, përshëndetje, unë jam Harbi Elia, i do të jemi së bashku në këtë edicion informativ lajmesh, më parë një me titujt. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzon kryeministrin se po e shet Valdrin Pjetrin dhe po kërkon ta trajtojë atë si një rast individual. Por sipas Bashës, Rama është i rrethuar nga njerëz të inkriminuar dhe është ai që komandon sistemin e drejtësisë, ndërkohë që Selia Blu i kërkon prokurorisë të përshpejtojë hetimet ndaj Pjetrit. Policia arreston të shumë kërkuarin shkodran teksa tentonte të kryente një vrasje në Tiranë. 28 vjeçari Sededin Erkoçević u kap me një pistolet gatshme për qitje. Kapi e tij dhe parandalimi i krimit u bë i mundur nga sinjalizimi i qytetarëve. Ministri Lesha e zhvilloi një takim me drejtuesit e policisë së shtetit, të cilët i kritikoi për ngjarjet kriminale që kanë ndodhur këtë muaj në vend. Lesha ju kërkoi të marrin masa dhe ju la atyre detyra në periudhën e vijim. Sot në Korçë fillon festa e birës, eventi madhështor i përvitshëm në këtë verë, pritet të mbledh në qytet më shumë se 100.000 turistë vendas dhe të huaj. Arkti, muzikë dhe bira Korça do të jetë kryefjala e këtyre ditëve në qytetin e bukur juglindor. Në dokumentarin e televizionit francez TVI, Shqipëria prezantohet si perla e Ballkanit, të cilët vetëm këtë vit e kanë vizituar rreth 50.000 francezë që e zgjedhin jo vetëm për shkak të plazheve dhe çmimeve të ulta, por edhe për qytetet e vjetra dhe historinë e tyre. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev gjatë një konferencë për shtyp përdori fjalor fyes dhe diskriminues ndaj njërit prej personave të përfshirë në aferën korruptive të njohur me emrin Zhvatja. Ai deklaroi se drejtësia duhet të shkojë deri në fund çështjes. 5 ditë pas shpërthimit të një rakete eksperimentale në Rusi, autoritetet ju kanë kërkuar banorëve të një fshati të largohen prej aty për shkak të nivelit të lartë të rrezatimit. Raketa që po testohej pati rrjedhje të materialit radioaktiv. Ndahet nga jeta në moshën 55 vjeçare regjizori i njohur shqiptar Gjergj Gjuvani. Gjuvani ndodhe në Itali për filmin e ri, ku ka pësuar një infarkt në zemër. Mbyllet me surpriza raundi fundit eliminator në Ligën e Kampionëve, Porto, Celtic dhe Basel kanë zhgënjur në të gjitha parashikimet. Me vështirësi ka siguruar kualifikimin Ajaxi i Amsterdamit. Kreu i Partisë Demokratike Basha akuzon kryeministrin se po e shet Valdrin Pjetrin dhe po kërkon ta trajtojë atë si një rast individual. Por, sipas Bashës, Pjetri nuk është i vetmi në Partinë Socialiste i lidhur me krimin. Kryedemokrati akuzon drejtësinë se komandohet nga Rama. Një ditë pasi Partia Demokratike publikoi dokumentin që hidhte dritë mbi të kaluarën kriminale të Valdrin Pjetrit, Lulzim Basha akuzon kryeministrin Edi Rama se po e shet atë si një rast individual, edhe pse e dinte mirë se kush ishte kryebashkiaku i zgjedhur në Shkodër në zgjedhjet e 30 qershorit, e po ashtu edhe lidhjet e tij me krimin. Zgjidhja që Edi Rama kishte për Shkodrën ishte të bënte qytetar të parë të Shkodrës një trafikant droge, një kryebashkiak të krimit. Sot ka një përpjekje të shfrenuar për ta shitur Valdrin Pjetrin. Rama i pari e shiti menjëherë dhe sot ka lëshuar mercenarët e tij në media që ta sulmojnë. E gjithë propaganda e Edi Ramës po përpiqet ta trajtojë këtë si një problem individual, si mungesë inteligjence të një njeriu që deshte t'ia hidhte Edi Ramës dhe popullit. Basha nuk ndalet me kaq. Ai akuzon 17 zyrtar dhe ish zyrtar të Partisë Socialiste si të lidhur drejt për drejt me krimin. Ndërta i ka përmendur kryebashkiakët Pierin Dreu, Valbona Sako, Artur Bushi, Agim Kajmakun, Rakip Sulin dhe Tërmet Peçin, por pjesë e zyrtarëve që akuzohet nga PD janë edhe Vangjush Dako dhe Damian Gjiknuri. Basha hedh akuzat të forta edhe për deputet socialist, që sipas tij janë përfaqësues të bandave në kuvend, si Jurgis Qyrbja dhe Ilir Ndrazhi. Kryedemokrati nuk lë pa akuzuar edhe deputetët Rahman Raja, Taulant Balla, Ulsi Manja, Xhemal Qefalia dhe Paulin Stërkaj për krime zgjedhore. Akuzave nuk i ka shpëtuar edhe vëllai i kryeministrit Olsi Rama. Regjimi i Edi Ramës është një regjim i ardhur në pushtet në bashkëpunim me krimin, një regjim që vazhdon të mbetet në pushtet prej bashkëpunimit me krimin. Krimi sot është jetik për pushtetin e Edi Ramës. Pa paranë e pistë të krimit, Edi Rama nuk vjedh dot zgjedhjet. Pa paranë e pistë të krimit, Edi Rama falimenton në të gjitha kuptimet.
Lideri i opozitës ka deklaruar se organet e drejtësisë janë të kapura dhe në shërbim të Edi Ramës. Sipas tij, drejtësia ka të gjitha mjetet e mundshme për të verifikuar çdo person që kandidon në postet publike. Prokuroria, policia, shishi dhe organet e tjera të zbatimit ligjit e kanë fare të thjeshtë të verifikojnë të shkuarën, të tashmen dhe veprat e tjera kriminale të çdo kujt. E kanë fare të thjeshtë hetojnë përfshirë në krime dhe në korrupsion të çdo kujt, por nuk e bëjnë, sepse janë nën kontrollin e Edi Ramës. Kryedemokrati Basha premton që në momentin që Partia Demokratike do të vinë në pushtet, do të bëjnë ndarjen e Shqipërisë nga krimi dhe nuk do të lejojë që figura me të kaluar kriminale të bëhen drejtues të posteve publike. Partia Demokratike është drejtuar prokurisë së përgjithshme me një letër zyrtare ku kërkon informacion për procedurat që po ndiqen në hetimin ndaj Valtrin Pietrit, i përfshirë sipas saj në trafik droge në Itali. Sekretari i përgjithshëm Bardhi thekson se nga prokuroria nuk ka patur një reagim institucional të shpejtë, duke shbërë qëllimin primar që ka ligji i dekriminalizimit. Bardhi mësohet se i ka vënë në dispozicion organit akuzës informacionin për Pietrin. Në letër, zyrtari i lartë demokrat shkruan se Pietri është i dënuar nga gjykata e Firencës me 12 qershor të vitit 2003 me 18 muaj burg dhe 1.000 euro gjob për shpërndarje, prodhim dhe trafikim të lëndëve narkotike dhe lëndëve të tjera të palishme psikotrope. Bardhi në letër nënvizon se çdo vonese pa justifikuar për rezultatin e këtij verifikimi është rreshtim në anën e krimit të organizuar dhe promovimi të tij në funksione të larta publike. Bashkia e Shkodrës është në qendër të vëmendjes pas debatit të hapur mbi kryetarin e zgjedhur Valtrin Pietri, i cili akuzohet nga opozita për mos deklarimin e një dënimi të marrë në Itali. Por në administratën e Shkodrës prej vitesh drejton një njeri i dënuar nga gjykata për falsifikim dokumentash si dhe përvetësim pasurie. Ai është Mark Molla, emëruar nga Voltana Ademi në krye të ndërmarrjes së ujësillës kanalizimeve. Ndërkohë që Valtrin Pietri, zgjedhur i 30 qershorit për Bashkinë e Shkodrës, është vënë në shënjesër të akuzave të opozitës për mos deklarim dënimi në formularin e dekriminalizimit dhe rrezikon të ndaj rrugët edhe me Partinë Socialiste nëse akuzat vërtetohen, në administratën e Shkodrës ka vite që drejton një zyrtar i dënuar. Mark Molla, i cili ushtron detyrën e drejtorit të ujësillës kanalizimeve që nga viti 2015, është një person i dënuar me 8 vite burg në vitin 1989 për përvetësim prone, 10 muaj për shpërdorim detyre dhe 10 muaj për falsifikim të dokumentit zyrtar. News24 disponon dëshminë e penalitetit që vërteton dënimet në fjalë dhe sa ai është i rehabilituar. Drejtori i ujësillës kanalizimeve Shkodër nuk e ka deklaruar dënimin në formularin e dekriminalizimit. Me gjithë akuzat dhe dënimin ndaj tij, Mark Molla në kushtet kur gjykata e Shkodrës ishte djegur në vitin 1997 dhe dokumenta zyrtar mungojnë, u emërua si drejtor në Bashkinë e Shkodrës pas zgjedhjeve lokale të 2015-s. Një vit pas emërimit, KLSH ushtroi një audit në ndërmarrjen që ai drejton dhe evidentoi disa shkelje të rënda, 4 nga të cilat lidhur me tendrat dhe procedurat e prokurimit. Kryebashkia e Ademi nuk e mori parasysh asnjëherë raportin e KLSH-s për ta larguar nga detyra. Në vitin 2016, Inspektoriati i Kontrollit të Pasurive dënoi Mark Mollën me 100.000 lekë gjob për mos deklarim të pasurisë. Kryebashkia e Voltana Ademi është pyetur vazhdimisht për këtë fakt dhe është mjaftuar me deklaratën "Jam për zbatimin e ligjit". Unë jam në zbatim të ligjit. Mendoj që kjo është përgjigjja më e pastër që unë mund t'ju jap. Pierin Ndreu merr drejtimin e Bashkisë së Lezhës pas konstituimit të Këshillit Bashkiak dhe betimit të qytetarit të parë të Lezhës. Ndreu hyri në zyrën e tij. Të pranishëm në ceremoni ishin dhe kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi, ministri i Brendshëm Sander Leshaj si dhe deputet socialist. Është konstituar në mjediset e bibliotekës së Lezhës Këshilli Bashkiak dhe është zhvilluar ceremonia e betimit të kryetarit të ri Pierin Ndreu. Të pranishëm në ceremoni ishin kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi, ministri i Brendshëm Sander Leshaj, si dhe deputet socialist. Lezhë është një adresë shumë e kërkuar për gjithë shqiptarët. Duhet ju garantoj që qeveria ka prioritet të madh në tërësimin e Shqipërisë. Kryeministri i Shqipërisë ka vendosur prioritet personal të veriut të Shqipërisë, duke marrë patronazhin personal për të mandat qeverisë në nivelin vendor. Në fjalën e tij të parë si kryebashkiak, Pierin Ndreu u shpreh se do të ndërtojë një institucion në shërbim të çdo qytetari. Bashkia e Lezhës do të jetë shembull i korrektës, shembull i zgjidhjes problemeve, shembull i ndershmërisë,
shembull i komunikimit, dhe ne do ta kthejmë pa diskutim bashkimin në një model suksesi, i cili do të jetë i prekshëm për gjithë zonat në Lezhë. Pas konstituimit, Pjeri Ndreu ju drejtua ambienteve të Bashkisë së Lezhës, i shoqëruar nga mbështetësit e tij. Dera e bashkisë ishte e hapur dhe kryebashkiaku socialist nuk hasi asnjë pengesë nga paraardhësi i tij Fran Frokaj. Gjatë një inspektimi në kryeqytet, Ministra e Financave Anila Denaj tha se gjykatat po pengojnë aksionin anti-informalitet duke zhbllokuar bizneset e kapur në shkeljet përsëritur të ligjeve tatimore. Denaj më tej parlemëroi sanksione të rënda në muajin shtator për bizneset në ligjin e ri që pritet miratohet. Aksioni anti-informaliteti shtrirë në të gjithë vendin dhe që nga fillimi i muajit korrik ka gjetur shkelje në pothuajse 50% të subjekteve të inspektuara. Jo në të gjitha rastet ka gjetur bashkëpunim me pronarët. Ministra e Financave Anila Denaj tha se inspektorët tatimor janë përballur me kërcënime, kundërshtime si dhe vendime të gjykatave që kanë favorizuar subjektet me pa të drejtë. Disa heqin vetë shiritin, që është e pa lejushme, dhe kërcënojnë punonjësit. Sidomos ata punonjës të cilët kanë evidentuar shkelje në klubet e natës. Fenomeni i tretë është fenomeni i heqjes së shiritit sipas rregullave ligjore. Ku me një vendim gjykate, gjykatësi vendos brenda një kohe shumë të shkurtër që administrata tatimore, megjithëse ka konstatime të shkeljes ligjit, gjykatësi vendos që jo, kjo s'është e drejtë. Ministria tha se me paketën e re që pritet të zyrtarizohet në shtator, penalitetet për bizneset do të jenë më të rënda. Të evidentoj palishmërinë dhe ta dënoj atë pa që nevoja për gjimnastika apo akrobacira nëpërmjet gjykatësve. Ndërsa zëvendës kryeministri Erion Braçi është ndalur veçanërisht në rastin e Klab Havanës në Dërmi që me vendim të gjykatës ju hoq shiriti i bllokimit. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Braçi lajmëron apelimin e vendimit dhe kallëzim penal për kërcënuesit e inspektorëve. Një gjykatës tek pull një i tillë, në një gjyq pa lajmëruar e pa qenë palët, madje në dhomë këshillimi, ka hequr bllokimin mbi Havana Dërmi. Gjykatësi as i kishte lajmëruar tatimet, gjykatësi ka gjykuar në gjykatën e faktit vlorë, edhe pse kjo gjykatë nuk ka kompetencë mbi çështjen. Çështja e Havana Dërmi është lëndë e gjykatës administrative. Natyrisht, kjo është betejë do vijoj, pa lëshuar asnjë milimetër. Ndaj, tani po depozitohet apelimi i vendimit të dieshëm. Tani po depozitohet kallëzimi penal për kanosje ndaj inspektorëve të tatimeve. Tani po bëhet gati dosja e kësaj çështje e lidhur me gjykatën për në komisionin e vettingut, ndërkohë nuk mbaron këtu. Aksioni anti-informalitet do të shtrihet përgjatë gjithë vitit dhe nuk përfshin vetëm sektorin e shërbimit, por edhe subjektet që operojnë në fushën e hidrokarbureve dhe ndërtimit. Në të gjithë territorin e vendit, që nga data 4 korrik janë inspektuar 2995 subjekte, ku janë konstatuar 1285 shkelje të llojeve të ndryshme. Ne do të vazhdojmë të jemi në terren, jo vetëm në muajin gusht, por gjatë gjithë vitit, duke u transferuar nga linjat veritetare në qytetet kryesore, me qëllim që të gjithë subjektet të legalizohen dhe të paguajnë detyrimet ndaj shtetit. Biznesi vendas vlerëson aksionin anti-informalitet të nisur nga qeveria. Sipërmarrja e fasonerisë Donika Mici shprehet se ky aksion duhet të kryhet sistematikisht. Mici shprehet se biznesi i saj me rreth 1660 punëtor vazhdon prodhimin dhe nuk është mbyllur asnjëherë nga tatimet. Ajo deklaron më tej se është e rregullt me shtetin dhe se nuk ka asnjë detyrim të papaguar. Aksioni anti-informaliteti nisur nga qeveria për sipërmarrësit në vend vlerësohet si një nismë e dobishme nga bizneset që detyrimet e tyre ndaj shtetit dhe punëmarrësve i shlyejnë në kohë. Donika Mici, sipërmarrëse fasonerie, thotë se aksioni duhet të vazhdojë dhe të gjitha bizneset duhet të formalizohen. Më duket një nga punët më të mira që po bën, sepse nuk mund të mbahet një shtet vetëm me 500 biznese që paguajnë në mënyrë të rregullt dhe deklarojnë në mënyrë të rregullt. Ka shumë biznese që punojnë në një evazion dhe kjo mua më duket një nga hapat më të mira që ka bërë qeveria, që t'i vërë në linjë të gjithë dhe të paguajnë gjithë. Donika Mici e ka nisur biznesin e saj që në vitin 1992. Kompania e saj Doniana është prodhuesi më i madh i këpucëve të lëkurës në Shqipëri, me mbi 1600 punëtorë në të gjitha fabrikat. Mici thotë se biznesi i saj vazhdon prodhimin, është i rregullt ndaj shtetit dhe nuk ka asnjë detyrim të papaguar, ashtu si kundër u tha disa ditë më parë në media.
Ajo sqaroi se të gjithë punonjësit paguhen nëpërmjet bankës dhe janë të siguruar. Doniana i ka paguar shtetit dhe ka deklaruar në shtet vazhdimisht të gjithë punëtorët e vet, ka paguar tatimet, ka paguar tatimin në burim, ka paguar gjithçka, sigurime shoqërore, gjithçka, me të gjitha në rregull. Punonjësit tanë totalisht e marrin rrogën në bank. Kjo do të thotë që ne nuk kemi informalitet. Doniana nuk ka lidhje me këto, as kupona, as e vetmja gjë që ka Doniana është import-eksporti. Import-eksporti është me dokumenta të rregullta, lekët hynë me bank, taksohet në çdo formë, si nga bankat, si nga shteti, si nga gjithë, dhe paguan në çdo lloj detyrimi. Unë nuk di që të kem bërë ndonjëherë informalizëm me shtetin shqiptar. Sipërmarrësia sqaron se informaliteti dhe detyrimet janë dy koncepte të ndryshme, ndaj qeveria duhet t'i ndajë ato. Duhet të ndajmë dy hapa, informalitetin dhe detyrimet karshi shtetit. Informaliteti është kur ti abuzon me shtetin dhe i fshef shtetit taksat e tij. Dhe që ti të paguash me vonesë detyrimet karshi shtetit, mbasi ti i deklaron, është një hap tjetër. Çdo lloj biznesi, kudo në botë, jo vetëm në Shqipëri, ka momentet e ngushta të veta të likuiditetit. Prandaj ligji është i përbërë detyrimi, në momentin që ti nuk paguan detyrimin në kohën e dur, ke gjobat, interesat, dhe je i detyruar që ato gjob, interes dhe detyrim, principal ti ta paguash. Kjo nuk mund të thuhet që ti je informal. Jo, absolutisht. Ti nuk je informal. Ti je në një vështirësi X që kalon me duke punuar, kalon dhe ti rimer veten. Mici thot se kontrolli i bizneseve duhet të kryhet në vazhdimsi, pasi ka shumë biznese në Shqipëri që po lulëzojnë në mënyrë informale. Policia arreston të shumë kërkuarin shkodran teksa tentonte të bënte një vrasje në Tiranë. 28 vjeçari Sadedin Erkoçeviçi i akuzuar dhe i kërkuar për vrasje të kryer në qytetin e Shkodrës u kap me një pistolet, e cila ishte e gatshme për qitje. Parandalimi i krimit u bë mundur falet dhe sinjalizimit të qytetarëve. 5 vite në kërkim policor për vrasje dhe plagosje, 28 vjeçari tenton të kryej krimin e radhës në mes të Tiranës. Fal bashkëpunimit që policia pati me qytetarët, mundi të shmak në kohë krimin duke vendosur në pranga të shumë kërkuarin Sadedin Erkoçeviç. 28 vjeçari u arrestua në rrugën Bilal Xhaferi, ku gjatë kontrollit policor të riut ju gjet në çantën e dorës një pistolet Beretta me fishek gati për qitje. Shërbimet e komisariatit të policisë numër 2 në Tiranë, falë marrjes së informacionit nga qytetarët dhe bashkëpunimit me strukturave të Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë dhe Drejtorisë Vendore të Policisë Shkodër, është bërë mundur parandalimi i një vrasjeje. Një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe i dënuar për vrasje dyshohet se do të kryente një krim të rëndë në Tiranë. Shërbimet policore kanë ndërhyrë menjëherë duke e neutralizuar dhe shoqëruar në komisariatin e policisë numër 2 shtetasin Sadedin Erkoçeviç, 28 vjeç, lindur dhe banues në Shkodër. Sipas policisë, Sadedin Erkoçeviç është dënuar me 20 vite burg nga gjykata e Shkodrës për vrasjen e shtetasit Indrit Ylli dhe plagosjen e Jetmir Mollës në fshatin Zeus të kryeqendrës së Veriut. Atëherë Erkoçeviç, vetëm 23 vjeç, mundi të shpëtojë arrestimit duke u fshehur dhe renditur nga policia si ndër personat me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Ai u shfaq vetëm ditën e dieshme në Tiranë, duke tentuar sipas policisë të marrë jetën e radhës. Në ngjarjen e 2014-s Erkoçeviç shoqëroi nga Elion Hato. Ky i fundit mbeti plagosur në 2018 në lokalin Monopol në Ishblok pas përplasjes me armë zjarri. Ministri i Brendshëm Sander Lesha ka kritikuar drejtuesit vendor të policisë pas ngjarjeve kriminale të ndodhura në zonën e tyre, duke kërkuar më shumë angazhim, si dhe caktojë edhe detyra konkrete respektive. Në kushtet e shtimit të flukseve turistike dhe shtimit të qytetarëve në territor, ministri kërkoi angazhim të fortë për menaxhimin efektiv të qarkullimit rrugor në kushtet e rëndimit të tij, si dhe të sjelljes papërshtatshme të disa qytetarëve. Lesha i kërkoi me forcë rritjen e përpjekjeve parandaluese kundër personave me rekorde kriminale, si dhe rrezikshmëri të lartë të cilët përpiqen që të shfrytëzojnë këtë periudhë për qëllime kriminale. Ai kërkoi më tej shtimin e kontrolleve për armbajtjen pa leje në mjedise publike, ndërsa nga strukturat të kundërkrimit ekonomik u kërkua thellimi i angazhimit
në operacionin e përbashkët kundër informalitetit në ekonomi. Mëtej, në çështjen që mori vëmendje të shtuar në takim ishte edhe lufta kundër korrupsionit në radhët e vetë strukturave policore. Ministri tërhoqi vëmendjen e drejtuesve të policisë, në të cilëve kërkoi përgjegjësi maksimale në goditjen e çdo rasti të korrupsionit dhe të cënimit të integritetit në radhët e policisë së shtetit. 20 Haxhia i akuzuar dhe i dënuar me 25 vite burg për vrasjen e Azem Hajdarit e ekstraduar nga Turqia për jetim të çështjes nga drejtësia shqiptare këtë të mërkurë është paraqitur në gjykatën e apelit. Ai kërkoi apelit ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest në burg në detyrim paraqitje, e cila është refuzuar nga gjykata shkallës së parë. Së kaq që mbrojtja ka kërkuar përjashtimin e trupës gjykuese pasi sipas tyre anëtarët e saj janë në konflikt interesi. Avokati çështjes Bashkim Nikolla ka kërkuar përjashtimin e relatorit Asim Vokshi, pasi sipas tij bashkëshortja e tij Vjolca Vokshi, si dhe ish deputet të Partisë Demokratike, është e lidhur me familjen Berisha, gjë që e vënë në pikpyetje zhvillimin e procesit të rregullt dhe të pacënuar. Mëtej, avokati u shpreh se fakti që gjykuese është Fatmira Hajdari e ndjera Azem Hajdarit përbën një nonsens për gjykimin. Avokati bëri të ditur për News24 se gjykata vendosi pezullimin përkohësisht të trupës gjykuese deri në caktimin e një trupe gjykuese të re për dosin Hajdari. Gjykata e Durrësit ka dhënë ditën e sotme vendimin për Arben Isakun, ish zëvendës drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Durrës. Gjykata dha për Isakun masën detyrim paraqitje. Arben Isaku akuzohet për falsifikim, si dhe për shpërdorim detyre. Ai akuzohet për abuzim me legalizimet në qytetin bregdetar. Po e njëjta masë detyrim paraqitje është dhënë edhe për dy të arrestuarit të tjerë, specialistin F. Rexho dhe ekonomistin me iniciale RK. Inxeti i ditëve të fundit ka vënë në vështirësi serioze të sëmurët që vuajnë nga patologji pulmonare, sidomos ata me spok dhe astma. Në një intervistë për News24, doktori Arian Mezini, mjek pneumolog në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, apelon të sëmurët e kësaj kategorie të qëndrojnë në ambiente të freskëta me temperatura nën 25 gradë dhe të përdorin pompën me veprim të shkurtër në rast të përkeqësimit të frymëmarrjes. Vështirësi të theksuara në frymarrje apo një shtrëngim i fortë në drasën e kraharorit janë sinjalet forta alarmi që nuk duhen neglizhuar në asnjë rast nga të smurët me spok apo me astma, për më tepër në kushtet e temperaturave të larta të ditëve të fundit, ku në Tiranë dhe në rrethe termometri regjistroi 40 gradë Celsius në hije. Doktor Arian Mezini, mjek pneumolog në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, apelon të smurët e kësaj kategorie të qëndrojnë në shtëpi dhe të shmangin daljet në diell në periudhën e drekës apo aktivitete fizike që mund të provokojnë komplikacione deri në insuficiencë respiratore. Zakonisht janë pacienton që kanë vështirësi në frymëmarrje, atë diskomfortin në gjoks ose diskomfortin torakal, të e përjetojnë më shumë se sa po themi në temperatura të zakonshme deri 25-30 gradë maksimumit. Masat e përgjithshme janë pothuajse të njëjta. Evitimin don të daljes në orët e stresit të lartë don termik, siç është ora 11 deri në 5 ose 6 pasdite, qëndrimin në ambientet aerosura mirë, ventiluara mirë, të freskëta, konsumimin e lëngjeve dhe patjetër shmangjen e stresit fizik. Në rast se komplikacionet shtohen, mjeku këshillon paralelisht me mjekimin bazë dhe përdorimin e pompave me veprim të shkurtër. Nëse këta të smur do vënë re që shtohet vështirësia në frymëmarrje ose nuk ngopen me frym, ose ndjejnë një rëndes në kafazin e kraharorit, atë që ne mjekët e quajmë diskomforti torakal, po e them në gjuhë më thjesht, në gjuhë popullore ndjejnë sikur rëndes në mbi kafazin e kraharorit, sikur kanë një shtim peshe don. Atëherë don përveç mjekimit bazë, e mira është këshillohet dhe don fillimi i terapisë për 2-3 ditë me ato që quhen bronkodilatatorët me veprim të shkurtër, në gjuhën popullore pompa e famshme. Duhet të bëjnë 3 deri në 4 marrje në ditë. Dhe nëse brenda 2 ditësh don simptomat jo vetëm që nuk po përmirësohen, po ndjejnë përkeqësim, patjetër pastaj këshillohet don trajtimi tek mjeku i familjes ose tek mjeku i specialist për një terapi pastaj më specializuar. Ideale për të smurët me spok konsiderohen temperaturat e freskëta nën 25 gradë. Temperaturat nën 25 gradë Celsius janë optimale për këta pacient. Dhe këshillohet patjetër zona don ku
Këto temperaturë janë të mundshme. Vajtja në plazh këshillohet, po jo, dhe në plazh jo ekspozimi do në pikun e temperaturave do në ora 10, po themi deri në 5-6 pasdite. Po nëse një person nuk e ka mundësinë apo luksin të frekuentojë ambiente të tilla të freskëta, çfarë këshillohet? Ta pacientë do duhet aerosin mirë, do në ambiente do në ku qëndrojnë. Konsumimi i lëngjeve dhe banjat e herpashershëm do për freskimin e trupit. SPOK përkthehet në gjuhën mjekësore, sëmundje obstruktive pulmonare kronike, një patologji e rëndë që si astma, prek mushkrit dhe kërkon një trajtim tepër të specializuar që shtrihet në kohë. Sëmundja ka lidhje të drejtpërdrejtë me përdorimin e duhanit dhe ndotjen e ajrit në përgjithësi dhe është vërtetuar shkencërisht se prek afër 12.5% të komunitetit duanpirës. Kreu i grupit parlamentar Taulant Balla së bashku me kryebashkiakun e Elbasanit Ledian Latja kanë inspektuar punimet e ndërtimit të rrugës Labinot Mal, Labinot Katund. Ky aksi vjen në ndihmën e banorëve të zonës, po ndërtohet sipas Ballës me standardet më të larta. Rruga Labinot Mal, Labinot Katund, pjesë e bashkisë Elbasan, po i nënshtrohet rekonstruksionit të plot. Kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla gjatë inspektimeve shoqërohej nga kryebashkiaku Gledan Latja dhe kreu i qarkut Bukurosh Stafa. Balla tha se rruga e re do të ketë cilësi që do t'i rezistojë kohës. Jemi sot tu për të parë punimet. Kompania që ka marrë kontratën nga Këshilli i Qarkut na informoi që sigurisht kanë dalë punimet pa parashikuar për shkak të rreshjeve dhe dheut, por ne do të qëndrojmë te koka apo çdo punë publike që bëhet, sepse duhet ta them sfida e Gledit, por e gjithëve neve është që jo vetëm të bëjmë punë, por të bëjmë punë cilësore, punë që të rezistojnë kohës dhe punë që u vinë në ndihmë banorëve për të cilët ne kemi shumë detyrime dhe që gjithë vëmendja jonë është për ta. Kjo rrugë sipas kryebashkiakut të Elbasanit do të japë më shumë shtys zhvillimit të turizmit në këtë zonë. Është investim i cili shkurton dhe bën lidhjen e dy fshatrave. Janë dy fshatra të cilët kanë pasur traditë me njëri tjetrin, kanë qenë gjithkohës lidhur shumë afër me njëri tjetrin. Tani po bëhet edhe rruga, është një rrugë e cila do i vi në ndihmë edhe turizmit, është një rrugë e cila do i vi në ndihmë edhe banorëve për zhvillimin ekonomik të zonës. Ky aks rrugor shkurton ndjeshëm distancën dhe u vjen në ndihmë banorëve të zonës, por sidomos fëmijëve që duhet ta përshkojnë atë për të shkuar në shkollë. Ndërtimi i hecit në fshatin Baçk të Skraparit rrezikon të lërë pa ujë të pishëm 130 familje. Banorët kanë protestuar këtë të mërkur, ku kanë kërkuar edhe pezullimin e punimeve. Sipas tyre, projekti fillestar për hecin është devijuar dhe nuk janë marrë parasysh kërkesat e tyre. Ndërtimi një hidrocentrali në fshatin Baçk të njësisë administrative Potom në Skrapar i kanë nxjerrë banorët e fshatit në protest për të kërkuar pezullimin e punimeve, pasi për shkak të tyre është dëmtuar furnizimi me ujë fshatit. Një firmë e cila prej disa muajsh ka nënshkruar një kontratë me këta banor për të marrë ujin në një lartësi 1243 metër, nuk ka respektuar kërkesat dhe kushtet e kontratës dhe tashmë është duke kërkuar të marrë ujin e burimit në lartësinë mbi 1500 metër, që do të thotë në burimin kryesor që furnizon të gjithë zonën. Marrja e ujit nga burimi kryesor i fshatit falimenton të gjithë bujqësinë dhe blegtorinë e kësaj zone. Sipas banorëve, firma e ndërtimit të hidrocentralit devijoi projektin dhe marrëveshjen që ata kanë firmosur me firmën. Sipas tyre, projekti i ri i firmës bllokon tërësisht ujin e burimit dhe lë pa ujë të pishëm rreth 130 familje në fshatin Baçk. Kanë arritur tani, janë shmangur kësaj deklarate që kanë vendosur dhe kanë marrë këtu, për të marrë burimet që fshati dhe njerëzimi këtu dhe kafshët jetojnë me atë ujë. Aty furnizojnë të gjitha burimet e ujit të pishëm në radhë të parë, veç pastaj përvaditje që ne përdorim gjatë gjithë verës. Ne jemi zonë blegtorale që jetojmë vetëm blegtori. Eliminohet gjithë blegtoria sepse është ai ujë që furnizon të gjitha burimet për mbijetesën e këtyre kafshëve të gjalla. Ne më mirë të na bëjnë varrin si komunitet, si Baçkallin që jemi, se sa të na marrin këtu ujë. Ajo firmë është fantazma, është firmë e rregull, nuk e dim gjë. Banorët paralajmëruan se nuk do t'i ndalin protestat nëse nuk pezullohen punimet e hidrocentralit. Ne do të vazhdojmë derisa të zbatohet projekti që kemi bizetuar dhe kemi rënë dakord, përndryshe ne nuk lejojmë të vazhdojmë protestat. Ne kemi kullota, kemi ujra, vijat e vaditjes po prishen, por na shkatërrohen, s'po vjen ujë për fshat. Po s'pati këtë bazë, është shkatëruar gjithçka. Prandaj i bëj thirrje presidentit e të gjithëve të bashkohet me popullin që këta firmat të mos e bëjnë këtë, se populli i Baçkës nuk jeton dot.
Përfaqësues të hidrocentralit në fshatin Back deklarojnë jashtë kamerave se firma po zbaton me përpikmëri projektin, leja e të cilit është marrë nga qeveria dhe se ndërtimi i këtij hidrocentrali nuk do ta lë fshatin pa ujë. Ura e njësisë administrative e Zerçan që lidh 5.000 banorët e saj me rrugën nacionale e Bulqisë Peshkopi është plotësisht amortizuar, duke u kthyer në rrezik për jetën e banorëve. Ata i bëjnë apel shtetit të ndërhyjë sa më parë në rindërtimin e urës. Kjo është ura e njësisë administrative Zerçan, që lidh 5.000 banorë të kësaj njësie me rrugën nacionale Bulqisë Peshkopi. Gjendja e saj, siç duket edhe nga pamjet, është plotësisht e amortizuar. 3 vite më parë, një kamion çin me të cilën udhëtonin 3 persona, humbi drejtimin dhe ra në lum, e përpasoi humbën jetën 2 të rinj dhe u plagos rënd një tjetër. Situata bëhet akoma më e rrezikshme gjatë periudhës së dimrit. Edhe pse banorët janë ankuar disa herë për gjendjen e urës, nuk është marrë asnjë mas nga instancat përgjegjëse. Një prej banorëve, i cili ka qenë punëtor në ndërtimin e urës rreth 70 vite më parë, bën apel që të nisë sa më parë konstruksioni apo rindërtimi i urës. Di vete kanë humbë jetën këtu. Duhet bëhet pa qetë. Kam marrë jetë njerëzve dhe kam frikë të marrë prapë. Kam punu këtu 18 muaj për ta ndërtuar këtë urë. Do të ndërhyjë shteti patjetër. Ka një krahin të populluar mjaft. Dhe unë them që zot vonohen më. Ne kemi fol mjaft, po e pa mundë nuk po ndërhyjet. Ura është rësisht e rënuar, jashtë çdo standardi, pasi ajo është harkuar si pasojë e lëvizjes së këmbëve të saj, duke rrezikuar jetën e qindra banorëve që duhet të kalojnë në këtë urë. Regjizori, skenaristi dhe producenti i njohur shqiptar Gjergj Gjuvani ka ndruar jetë në moshën 55 vjeçare si pasojë një ataku kardiak në një spital në Rom. Mësohet se bashkëshorti i aktores Luiza Gjuvani ndodhej në Itali pasi po punonte për produksionin e tij kinematografik. Ky student shumë i mirë sot merr çmimin për filmin më të mirë. Ky është Gjergj Gjuvani. Regjizori, skenaristi dhe producenti i njohur shqiptar Gjergj Gjuvani ka ndëruar jetë mëngjesin e 14 gushtit si pasojë një ataku kardiak në një spital në Rom. Mësohet se bashkëshorti i aktores Luiza Gjuvani ndodhej në Itali pasi po punonte për produksionin e tij kinematografik. Gjuvani ka punuar si regjizor e skenarist në mjaft filma të njohur për publikun, që prej vitit 1986, kur u diplomua në Akademinë e Arteve në Tiranë për dramë, e deri në vitin 1990, ai punoi si asistent regjizor në shumë filma dhe në vitin 1991 realizoi filmin e tij të parë, Bardhezi. Sa herë kemi bërë këtë rrugë? Më sot të shtu më gjatë në prista i. E di. E diela e fundit, një ditë nga një jetë, dashuria e fundit, funeral biznes, i dashur armik, lindje perëndim lindje, seriali Në kërkim të kujt, Distant Angels, janë titujt që mbajnë firmën e tij, ndërsa filmi Parullat në vitin 2001 bëri që Gjergj Gjuvani të ishte i pari që mundi të çojë Shqipërinë në Cannes. Por Gjergj Gjuvanin e kemi parë edhe në rolin e aktorit. Ati ju besua roli punojësit të Shelqit në filmin Apasionata, Robertit e hije që mbetën pas dhe Questori në filmin Edhe ne luftuam. Unë kam filluar karrierën kinematografike 17 vjeç si figurant, ushtar gjerman në filmin Radiostacione. Dhe pedagogu i parë i gjuhës kinematografike ka qenë zoti Piro Milkani, kështu që jam i lidhur në mënyrë të pasgjithshme. Gjergj Gjuvani është vlerësuar me disa çmime në festivale kombëtare dhe ndërkombëtare. Kur dikush fiton, gëzohet. Por dhe dikush që nuk fiton, i vjen një fije lehtë trishtimi. Do të thosha që sot ishte nata jonë. Padyshim, një natë tjetër do jetë e juaja. Faleminderit. Gjergj Gjuvani, në fakt duhet të dorëzonte ministri. Pas ndarjes nga jeta e regjisorit Gjergj Gjuvani, kanë përcjellë edhe mesazhet ngushëlluese krerët më të lartë të shtetit. Presidenti i Republikës Meta përcjell nëpërmjet rrjetit social Facebook shkruan se ikja e parakohshme e regjisorit të shquar
skenaristit dhe producentit të spikatur që shkëlqeu përmes punës së palodhur krijuese dhe modestisë fisnike, është një humbje e madhe për artin dhe kinematografinë shqiptare. Për kreun e shtetit, Giovanni la pas një trashëgimi të jashtëzakonshme artistike që nderohet dhe me respekt nga të gjithë dhe do të mbahet mend gjithmonë. Kryeministri Rama shprehet se nuk ka fjalë për të shprehur keqardhjen. Rama shkruan se ju teshën minutat besonte nëse lajmi për ndarjen nga jeta të Giovannit ishte i vërtet. Miku i shtrenjtë dhe i mirë qysh nga kohët më të vjetra regjizori Giovanni nuk i çeli më syt pasi mbrëm përfundoi në Rom filmin e tij të ri, shkruan në kreu i qeverisë në mesazhin e tij. Konstantin Giovanni, i cili vuan dënimin me 35 vite heqje lirie në burgun e Fushkruajs, ka kërkuar leje për të marrë pjesë në varrimin e tatit Gjergj Giovanni. 30 vjeçari djali i aktores Luiza Giovanni dhe regjisorit të ndjerë Gjergj Giovanni i ka bërë kërkesë drejtorisë së përgjithshme të burgjeve dhe është në pritje të një përgjigje. Konstantin Giovanni ndodhet në burg për vrasjen e 4 personave në një klub nate në zonën e rrugës së Elbasanit në nëntor të vitit 2014. Ven dhe verë, mblodhi në Golem qindra turistë të cilët degustuan shijen e verës shqiptare. Duke vlerësuar festat lokale si mundësi e mirë për prezantimin e produktit shqiptar, ministri Klosi kërkoi nga drejtuesit shndrimin e festave të tilla në tradici dhe përfshirjen e kantinave në paketa turistike. Ven dhe verë, festa lokale në Golem mblodhi bashkë 10 kantina të zonës së Shqipërisë së Mesme dhe qindra turistë të cilët degustuan shijen e verës shqiptare. I pranishëm në këtë fest, Ministri i Turizmi dhe i Mjedisit, Blendi Klosi, tha se të tilla aktivitete tregojnë se në Shqipëri mund të bëhet turizëm potencial me ndikim në ekonomi. Shumë e rëndësishme është që gjitha kantinat që janë paraqitura në këtë panajir përfaqësojnë një agroturizëm, edhe ky është biznes i ri që ka lindur në kodrat pranë Durrësit dhe kjo do të jetë e ardhme, pra që turistët e huaj që vizitojnë këtë zonë kaq të bukur të Shqipërisë të kenë mundësinë që po në brenda pushimeve të tyre të vizitojnë dhe kantinat, të testojnë produktin vendas edhe të njihen me mrekullinë e kësaj zone. Kryebashkiakët e Durrësit dhe Kavajës u shprehen se festat të tilla gjenerojnë pozitivitet tek turistët. Sigurisht që na bën krenar, them se kemi mbritur në një pikë që tregon cilësisht, pse mos ta themi dhe një element atraktiv për gjithë turistët. Kjo festë do rigjeneron vetëm pozitivitet në turistët, në gjithçka. Ta kthejmë një traditë në çdo vit. Do ta promovojmë sa më shumë. Ven dhe Ver Fest është ndërroi pedonalen e Golemit në një hapësirë festive duke tërhequr turistët e shumtë që pushojnë në këtë zonë. Fillon zyrtarisht pas pak në qytetin e Korçës eventi madhështor i përvitshëm Festa e Birrës. Përgatitjet kanë përfunduar dhe turistë vendas dhe të huaj kanë nisur të mbushin në rrugët e Korçës për të festuar. Bira Korça, si çdo vit edhe këtë vit, është mbretëresha e festës dhe pjesëmarrësit mezi presin për të qiuar pikërisht në qytetin kur ajo është prodhuar. Lorena Kodra na sjell atmosferën nga qyteti i Korçës. Lorena, përshëndetje. Atëherë ndodhemi pikërisht në shefin e stadiumit Skënderbeu, këtu ku do të startojë dhe nata e parë e festës më të madhe në Shqipëri, festës së Bira Korçës. Ndërkohë që ne jemi pozicionuar pikërisht në këtë hapësirë të stadiumit, këtu rreth e përqarës ka qytetarë dhe turistë të cilët kanë zëritur të parës për të zënë vendet e tyre përkatëse, ndërkohë që mund të themi që dritat janë gati, skena është gati dhe çdo gjë është gati për të startuar dhe festa më e madhe në Shqipëri, festa e Birrës Korça në orën 21:00 këtu në qytetin e Korçës, në qytetin më të bukur në Shqipëri, i cili mirëpret turistët vendet e huaj. Nga shifrat e fundit kemi mbi 100.000 turistë të cilët do të frekuentojnë Korçën për të festa netët dhe përveç se do kënaqen me ambientin e krijuar nga qyteti Korçës dhe nga skena elektrizuese që do të mbiten me mirë me qindra shëndetare, do të kënaqen patjetër dhe me birrën e parë shqiptare, birrën Korça. Ndërkohë skena është gati për të
mirëpritur dhe për të performuar edhe këngëtarët e parë që do të jenë në natën e parë të kësaj feste. Do të jetë maratona e këngës me këngëtarët me emra të mëdhenj të këngës shqiptare. Do të jenë Eranda Livohova, do të jetë Elitara, do të jetë Rosela Gjilbeku, Stine, Ela Rupi dhe shumë këngëtarë të tjerë të cilët kanë marrë pjesë edhe vitet e tjera në festën më të madhe në Shqipëri, pikërisht në festën e birrës Korça. Ndërkohë që edhe policia anësore ka dalë në pita kyçe të stadiumit, por edhe në të gjithë qytetin për të mbajtur situatën, për ta mbajtur situatën në vazhdim dhe për të mbajtur po ashtu edhe drejtuesit e automjeteve të cilët nuk duhet të krijojnë trafik për turistët të cilët do të vinë pas pak dhe do të shijojnë të tonet në qytetin e Korçës. Lorena, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë, natyrisht shikues nderuar, ne do të kemi mundësi që të kemi sërish të tjera lidhje nga qyteti i Korçës, qyteti i cili është kthyer zyrtarisht nga ky moment në kryeqytetin e birrës, duke festuar me birra Korçën.